herë në historinë e duelëve të tilla. Nësa shohim panjet të tilla të thata, e rikthehemi disa muaj më vëpara, në 17 maj, dhe nuk u besojmë syve, kur luante në një atmosferë të shkëlqyer Dinamo dhe Partizani, në një ndeshje spektakolare. Para sa kohë luhet për titull, nësa sot për javën e 8 të kampionatit. Gjithsesi, letës